Ehli Bejti paqja qoftë mbi ta në tefsirin e Kurtubiut. Surja Meryem. Allahu i madhëruar thot: në të vërtet, atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, i gjithë mëshirshmi do t'u dhurojë dashuri. Surja Meryem, ajeti 96. Thuhet se ky ajet ka zbritur për Ali ibn Ebu Talibin, Allahu qoftë i kënaqur me të. Bera ibn Azib ka transmetuar se i dërguari i Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, i ka thënë Ali ibn Ebu Talibit: "O Ali, thuaj: O Allah, ma mundëso të ruaj besën dhe më bëj të dashur në zemrat e besimtarve."